Liub Ciodoriev është përforcimi i ri në ekipin e Shkëndijës. Doriev ka firmosur kontratë nëntrevjeçare me ekipin Kuqëzi. Ai pasteseve mjekësori është bashkangjitur ekipit në seancat stërvitore. Është era e parë në karrierë që marr këtë hap për të dalë të luajë jashtë Strumicës. Këtu në Maqedoni për mua Shkëndija është klubi më i mirë. Të firmosë me këtë klub është hap i madh për mua dhe jetën time. Vi këtu në Shkëndi për të triumfuar, për të fituar trofe dhe për të shijuar suksesin e Evropë. Është prehur Doriev pas prononcimit të tij të parë si futbollist i Shkëndijës. Liub Ciodoriev ka nisur karrierën në Horizon Turnova, për të kaluar më pas në radhët e Akademia Pandevit, ku zhvilloi 3 sezone shumë pozitive, të fundit edhe si kapiten i skuadrës. Në sezonin garues 2018-19 regjistroi 16 gola në kampionat dhe si rezultat i paraqitjeve të shkëlqyeshme, u bë pjesë e përfaqësuese së Maqedonisë së Veriut.